NATO dhe shërbimet speciale perëndimore janë të përfshira drejt për drejt në planifikimin e inkursionit Ukrainas në rajonin rus të Kursk. Akuza erdhi nga këshilltari kryesor i Vladimir Putin, Nikolaj Patrushev, i cili thekson se ishte perëndimi që solli në pushtet juntën kriminale në Ukrainë, siç e cilson. Në një intervistë për gazetën Izvestia, zyrtari rus i quan të pavërteta pretendimet e Shteteve të Bashkuara se nuk janë të përfshira në operacionin që po zhvillohet në Kursk. Sipas tij, pa pjesëmarrjen dhe mbështetjen direkte të Washingtonit, Kievi nuk do të kishte qenë në gjendje të hynte në territorin rus. Vendet e NATO-s kanë dërguar armë dhe instruktor ushtarak në Ukrainë, vijojnë të sigurojnë informacionet e inteligjencës dhe kontrollojnë veprimet e grupeve neonaziste. Operacioni në rajonin e Kurskut është planifikuar me pjesëmarrjen e NATO-s dhe shërbimeve speciale perëndimore. Kreu i ushtrisë ukrainase Oleksandr Sirski raportoi se trupat e Kievit në Kursk kishin avancuar edhe me 1.5 kilometra gjatë 24 orëve të fundit, duke hyrë 35 kilometra në brendësi të territorit. Sipas tij, 82 vendbanime përfshirë qytetin e Sudzhas dhe një zonë prej 1150 kilometra shkatror janë në kontrollin e forcave ukrainase. Sirski tha se kishin ngritur një zyrë të komandës ushtarake në Kursk, duke sugjeruar ambicien për të vijuar më tej. Në një intervistë, ish-ministri i mbrojtjes Andri Zagornjuk tha se qëllimi i Ukrainës ishte të detyronte tërheqjen e forcave ruse nga rajoni lindor i Donbas, ku Rusia ka avancuar në mënyrë të qëndrueshme për muaj me radhë, dhe sipas raportimeve të shtëpisë së bardhë, Moska i ka tërhequr disa njësi komsorie për t'i zhvendosur në Kursk.